Kryeministri në largim, pas 8 vitesh dështime, Rama sërish ju drejtua shqiptarve me premtime boshe. Çdo shqiptare ka të qartë se Rama ka dështuar dhe e ka blokuar vendin për 8 vite. Ai nuk mundet të sjellë ndryshimin aq shumë të nevojshëm për vendin. Ndërsa vendet të ngjashme me ne arritën që të kishin sukses, Shqipëria ka dështuar për shkak të Edi Ramës. Të gjithë shqiptarët e kanë të qartë që vendi ynë nuk mundet që të vazhdoj kështu. Njerëzit që do të sjellin ndryshimin jeni ju. Të gjithë qytetarët e Shqipërisë që do të dilni të votoni më datë 25 prill, që do të votoni ndryshimin, që do të votoni shpresën, që do të votoni për një të ardhme më të mirë për Shqipërinë. Ne do të fillojmë procesin më të rëndësishëm për Shqipërinë, antarësimin në Bashkimin Evropian. Do të marr kohë, por ne do t'ja dalim. Është koha për ndryshim. Së bashku do të sjellim ndryshimin dhe Shqipëria do të fitojë.